Që puna ndiqni dhe natyrisht edhe zonjat e mrekullueshme që kemi këtu në publik. Do jetë një puntat, do të jetë një puntat speciale, jo vetëm për shkak të ftuarve, njëra është artiste, aktore, ndërsa tjetri është koreograf mjaft i njohur, por edhe sepse do të kemi një moment shumë të veçantë, një surprizë, por nuk po ua zbuloj të gjitha që në këto momente. Në fakt, dua t'ju them, shumë, le të themi në mënyrë sekrete, studio do transformohet. As vet Albi nuk e di, do transformohet dhe do të surprizohet jo vetëm ajo që Albi do të surprizoj, por edhe vet Albi. Vetëm pas pak qastësh, tani po bëj atë prezentimin tradicional që të mos na dëgjojnë. Dhe nisi me njerë me të ftuarën e parë, ajo është aktore, është artiste, ka një hijeshi që shpesh ja plotëson edhe fjala e ëmbël, ose e hidhur. Varet se si është situata. Se në fakt ajo kurdo është e ëmbël dhe kurdo është e hidhur. Ose më sa kurdo në fakt ajo është një burnesh e kurdo është një bukuroshe e vërtet. Një duart rokitje, ftojmë sot nëse luan topi Rudina Dembacaj. Mirë se të gjej. Të kemi ftuar jo vetëm për artin, po për të na treguar pak nëse jeta ka qenë e ëmbël apo e hidhur, e idhët me ty. E ëmbël, në përgjithësi e ëmbël. Në përgjithësi e ëmbël. Po, jam shumë mirë njohëse dhe falënderuese ndaj Zotit, se mendoj që kam patur në përgjithësi jetë të mirë. Pavarësisht se më shpat mbret. Shiko, ndërsa të prezentoja për një moment dhe mendova, thashtë, po si kur të prezentoj, vjen Josefina Topalli. Në fakt, zonja Topalli ka bërë shumë keq, ka bërë shumë gabim që është lënguar nga politika, po. Edhe një mesaj direkt. Do doja të ishte akoma në politikë. Se? Të pëlqen? Më pëlqen, të po. Si grua, si politikane? Po, shumë. E ti që në base për shkak të saj, ty të ngatrojnë dhe mendojnë që jenë nga Shkodra. Po. E asociojnë me personajin, po. Gjithmonë kanë menduar se jam nga Shkodra. Ua, një Shkodranë, jam në Gjane. Ashtë ti është nga Shkodra, unë jam Shkodranë e vetë. Pa tjetër që është mrekullueshme, sa të aty jemi, por që nuk them do të gjithka që sështë. Që sështë. Ka ndo një personaj që, për shumë, le temi familja apo shoqënia, ka qef që thotë, aman na e bëj këta, kur mblidheni? Jo, më përgjithësi, mua më vjen natyrshëm kur të regoj për dikë që më tha dhe që i thashkë nëse po rëfej një biset. E imiton. Po, e imitoj, po. E them si që tha personi i cili kam patur për balë. Nuk e them do të me fjalë të mija. Do më thënë, kur qëkësh në shtëpi, tani, do të thush Markut, sa jo e Riona, po më bëri kështë, jam kurion dhe fakt, do të pëtoj të ullë. Falem diri. Tire ato dhe ndjekim së pari klipin që kemi përgatitur. Falem diri. Aktoria e njohur Rudina Dembacaj është pa dyshim një ndër personazhet më real të ekraneve shqiptare. Më dhirë, zotre? Spikati me njëherë me rolin e Josefina Topallit në skenën Portokalli, dhe kjo ishte vetëm hapja e një dere që paralajmëronte një rrugtim të suksesshëm për të në botën e artit. Përshëndetje! Përshëndetje të dashur miq të emisionit Pas Dreke në Porto Channel, këtu nga njësia numër 5. Humori hol dhe originaliteti janë këto cilësi që ju bashkan gjitën emrit të saj, që nga qasti parë që u bë pjesë e televizionit. Nuk ka ndodhur asnjëherë që të njohë një mashkull, të atakojnë mbi 3 herë dhe mos më doj të më marë për grua. Kinematografisë dhe teatrit. E ka fjallën burra, sinjojna! Zemra! Burra! E drejt për drejt pa komplekse autoironike. Unë kam shumë fjallorë të ndyrë. Edhe shumë personalitete. Dhe me plot batuta që edhe në jetën e saj të përditshme, qofë si shoqe, bashorte, por edhe si një nën e fëmijëve të Mark Frokut. Nuk e dinte në fillim fjallën njerëk. Dhe më tha mua Rudun të kam vjerë ty, o?
Magjia e rutinës është të bëj për të qeshur këdo nga njerëzit që rrethojnë. Tani çik të krua më këmbë. Por a ka qenë jeta e rutinës vetëm me të qeshura? Po nuk e di, unë të zot. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit gazetarëve që e kanë përgatitur. Po. Tani ne duam jeta vetëm me të qeshura, me që klipi mbyllet me një pyetje deri diku, sigurisht që s'ka qenë vetëm me të qeshura, ka qenë me shumë sakrifica, edhe me luftë të madhe, sidomos me veten. Ja ta zbulojmë hap pas hapi. Fillojmë me fëmirin. Ka qenë fëmiri e bukur? Shumë e bukur. Shumë e bukur. Ka qenë një fëmiri mes Lezhës edhe Vlorës, se ime më është nga Vlora, dhe ka qenë me shumë hilaritet. Pastaj në Lezhë, në një nga fshatrat e Lezhës, unë kisha dhe xhaxhain, ku mblidheshim gjithë bashku, ndihmonim edhe, si të thuash, ishte një pjesë e jetës të cilën sërse kishim vetëm argëtim, por ne, unë e dija që një në dy fundjava do iknim në fshat dhe për mua ishte shumë mrekulli, ishte dashuri e madhe. Pasaj pushimet të verës, në Vlorë, sigurisht që ishin gjë shumë e bukur, sidomos kur rrethosh nga njerëz që rrinë vetëm në veri, ke çfarë tregon, ke ndanë më shumë eksperienca, merë nga kushurinë të Vlorës, unë merja gjëra ndryshe nga që konceptojnë Lezhë, pra vija edhe një farë dallimi, dhe ndoshta kjo më ka ndihmuar që deri diku të studioj pak personalitetin ose karakterin e njerëzve. Se imagjinoj do të një geg në Vlorë, sidomos me ato shprehje alla vlonjata, për shembull, ti po, merrje ndonjë shprehje transformoje? Po, patjetër. Për shembull? Po, për shembull, fjalën potis, tani që më kujtohet, potis që do të thot uis. Ah, okay. Po potis lulet, unë nuk e hiqja nga goja. Sepse po potis ishte shumë, për mua ishte greqisht, kinesë. Mënyra se si më shpjegoni pastaj jo tezet, dajat, domethënë ka qenë fëmijëri vërtet e lumtur. Ka qenë kështu çamarroke, ha, lozonjare? Jo, nuk kam qenë lozonjare kur kam qenë e vogël fare. Erdha duke çela vash avash. Kam qenë shumë e urt kur kam qenë e vogël. A vërtet? Po. Isha më ndjezër, isha shumë fëmijë në botën time. Madje, motra thoshte që vinin të puthin, se rria kështu, edhe më shkullin faqet, se kam qenë shumë të polake. Me që përmendë motrën, dim që ka qenë këmbgulja e motrës që ti të vije në jetë, në një farë mënyre. Po, se keni 9 vite diferencë, po jo? Po, motra ka kërkuar pa fund prindërve, donte një motrë ose një motrë në fakt donte. Motra nuk ka mësuar një vjersh në shkollë, sepse fliste vjersha ishte për motrën dhe ajo refuzoi ta mësonte se i tha ju s'po më bëni një motër. Dhe pastaj mami dhe babi më bën mua mrekulli në vërtet. Një mrekulli. Motra, jo vetëm që po themi është lutur dhe ka dëshiruar ardhjen tënde, po dim që është një njeri shumë i rëndësishëm në jetën tënde dhe që shumë për një pjesë të mirë të vendimeve në jetën tënde, qoftë për artin, qoftë për muzikën, qoftë për shumë gjëra, ti nuk e bërë asgjë pa i marrë mendimin asaj. Vazhdoj mos bëj asgjë pa marrë mendimin asaj. Mendoj që është, jo mendoj, po është shoqja ime më e mirë e gjithë jetës. Nuk marr as vendime të vogla fare pa i marrë mendim. Pa i pyetur. Dhe në përgjithësi, pas çdo ngjarje, sado të vogël, ose pas çdo mini situate që mund të kem kaluar, telefonata parë që bëj është motra gjithmonë. Ndërsa sot thonë që ke pikë të dobët në besën. Hanën, po. Hanën. Është ardhja e Hanës në jetë, nuk ka qenë vetëm gëzimi madhë për mua, po ka qenë një kthesë shumë e madhe për shumë gjëra dhe ndryshime të mëdha të jetës time për mirë, unë i asocioj me Hanën. Me ardhjen e saj në jetë. Po. E ke tatuazh me sa di? Po, është tatuazhi im i parë. Ah, okay. Ke shkruar emrin e saj, domethënë. Po. Hana. Më pas lindi Viktoria, e kështu me radhë. Okej, okay. Marku nuk është gjikundi aty në për... Jo, okay. Nuk është jo. Okay. Kam bërë një zemër këtu, po i kam thënë mësu, gëzo shumë se kjo dhe fshiet. E kam bënë me gjithë pasionet e mija që mos... Ajo e kuqa, jo ta shofi kamera pak nëse shëmë mundur. Që Marku mos të merte super kështu
vetëvërsim, unë e vura me gjitha gjërat e mia të rëndësishme. Dhe thash në të gjithë rreshtin e gjërave të rëndësishme, zemrën ja dedikova Markut, të them drejtën. Mm. Ja ke dedikuar jo vetëm tatuazhin, po dhe zemrën vërtet. Se do flasim edhe për derisa po rri me të. Normalisht. Po, me që ishim tek motra dhe tembesa. Dy njerëzit më të rëndësishëm të tut. Po. Bëjnë surpriza ato? Jam kurioze. Janë njerëz kështu që të surprizojnë? Unë edhe motra ime nuk i kemi shumë qef surpriza, të them drejtën. Edhe s'kemi nerva fare për surpriza. Nuk jemi kështu njerëzish që të sheqerosur. Mm. Unë me motrën në përgjithësi përshëndetemi apo përkëdhelim njëra tjetrën me fjalë kode që kanë të bëjnë me familjen tonë, por që askush si kupton. Pra ne themi një fjali për të shprehur dashurinë që realisht nuk është fjali dashurie fare. Për shembull. Dhe po kemi nga më të ndryshme. Po ja, a do më ula kush? Si mund ta kuptosh ti që a do më ula kush? A do më ula kush? Kjo fjali vjen nga një ngjarje jonë familjare, që ne sa herë duam përkthelim njëra tjetrën, i drejtohemi në këtë mënyrë. Pra nuk kemi zemra, shpirti, nuk themi fjalë të ngrohta me njëra tjetrën. Tani nuk e di sa nerva ke dhe kush do lahet, po e kemi një surprizë për ty. Okej, okay, që kemi teze? Që kemi ma? Okej, okay, ne donem të tregonim një surprizë, një donem të bënim një video surprizë. Po. E të donem të tregonim edhe një gjë tjetër që kemi tërë ditën që e bëjmë. Po. Shpresoj të pëlqej. Po. Ok, jemi gati. Viki do e shpjegoj se qa është kjo. Great, ok. Kur ta kthejmë, do surprizoni dhe do dhe gjemë më breslë nëse që keni parë. Në falë të qikë për këtë rëmënjën. Se po praktikoni në dobu. Ok, një, dy, tre. O, zemrë të linja. Kjo e tima dhe kjo është për ty teze. Teze. Këtu është tezga, edhe këtu ju, edhe, ja, po, edhe këtu është Hana, edhe Viki, dhe ti e në re, këshu. Re të në gjëra preferuar Viki, dhe qëllë është në gjëra ju më preferuar. Edhe i. Shpër se të pëlqej. Jej. E vara. Në parë në që këna dalë bagesh, po. Kishin si këtu në fillim po varja. Ska problem. Faleminderit shumë që më kanë dërguar një video shqip më në fund. Se në përgjithësi ishin kënaqur shumë. Flasin me njëra tjetrën në anglisht dhe unë mezi kuptoj, them drejtën. Hana s'është bekim vetëm për mua, po është një fat i madh që e ka dhe Viki në fakt. Se ka si motër. Po, e ka si motër dhe e ndimojnë shumë njëra tjetrën, po Hana e ndimojnë shumë Vikin me mësimet. Më thënë, është, ne jemi dhe shumë afër me shtëpirë, jona, dhe nëse Hana nuk është në shtëpinë tonë, mua më mungon, dhe pyesja gjithkohës ku është Hana. Dhe jam pak natyrë që kërkoj llogari, ha, ku je, pse s'erdhe, po ku ishe, po pse se solle, i the motrës. Jam shumë të lidhura me njëra tjetrën edhe jam shumë e lumtur për këtë gjë. Vazhdojmë me rrugtimin tënd. Aktualisht jeni duke vënë për të disatën, nuk e di sa ne u bën që vini në skenë 7 minuta. Faleminderit. Është një shfaqje fantastike me regjin Triada Dervishit me një mesazh të jashtëzakonshëm. Sa gjetë veten te roli? Besoj plotësisht se është roli një verioreje. Po, ka qenë sigurisht emocion shumë i madh, jesh afër në skenë me Ylka Mujon, Liza Gjuvanin, Olta Dakun, Anila Bishën, Zamira Kitën, e cila është gjithashtu një talent i jashtëzakonshëm. Do me thënë, për mua ka qenë përgjegjësi shumë e madhe, sepse shumicën nga aktoret, unë i kisha parë në shfaqje, dhe sigurisht, duke mos qënë dhe profesioniste, duke mos dalë nga akademia, kisha një emocion të pesfisht. Fakti të qëndit pastaj bashkëproducente më jepte një përgjegjshmëri të shtuar, edhe më të madhe. Megjithatë, unë nuk rresh të falenderuar i publikisht Driada Dervishin që vuri në skenë një shfaqje ku flet kaq shumë
për një gjë aq të bukur sa ç'është digniteti. Kush nuk e ka parë duhet ta shohë atë shfaqje, po më që i përmendet disa prej kolegeve se ti the emocion i madh, po çfarë mendojnë koleget për ty? Jam kurioze. Po ti je? Nuk e di ç'a mendo. Okej. Okay. Rut, të angshat zemrën e bukurat dhe zemrën e bardhë. Një nga surprizat më veçanta të këtij projekti, projektit shfaqjes tonë 7 minuta, jetim. Jam shumë e lumtur që të njoha. Më pëlqen shumë dhe unë propozoj të bëhemi shoqe. Pastaj se çfarë mendimi do marrësh ti, nuk e di. Por rri gjithmonë kështu e veçantë, me humor e thjeshtë, edhe kinge. Ashtu si që vetëm një lezhjane ditë jetë. Dëshiroj të them që në këtë shfaqe, unë pata fatin që të njoha ty. Të njoha jo vetëm si një mike të mirë, por dhe si një partnere të jashtëzakonshme. Ti një aktor e shkëlqyer jo vetëm me komedisë, por edhe e dramës. Dhe e tregove më së miri në këtë vepër. Dua vetëm të të them faleminderit për energjinë pozitive që ke përcjellë gjatë gjithë kohës së shfaqjes edhe të provave. Faleminderit për shpirtmadhësinë tënde, na ke shëndoshur pak me çdo ushqim që ke sjellë në prova. Por s'ka problem, do fillojmë të mbajmë dietën. Unë jam shumë e lumtur që ne patëm bashkëpunimin e parë me njëra tjetrën në këtë projekt dhe kam parë një grua të fortë, një grua të jashtëzakonshme, edhe një grua që edhe në ditët e saj me trishtim gjithçka e kthen në mua. Je një shembull shumë i bukur, Rutina Dëmbace. Jam shumë e lumtur që ti je bërë pjesë e jetës time artistike. Një vajzë shumë gazmore, një vajzë shumë e dashur, një vajzë me zemër të madhe, dhe mbi të gjitha një vajzë shumë me talent. Ti di të falësh dashuri, bekushtim, mbështetje, humor pa fund dhe mos haroj të përmend të fundit, por jo më pak të rëndësishme, petullat e mrekullueshme. Ke shoqja ime në zemrë, si mi kesha ime që flasim çdo gjë, je edhe motra ime. Më thua shpesh, Viki kur të rritet, preferon që të më qaj mua në shumë gjëra. Unë mendoj që ajo do t'jetë fiksi ty, pa je heshur asin presje. Je mrekullueshme, të dua shumë, të adhuroj për forcën e jashtëzakonshme që nuk e di ku e gjen në momentet të vështira dhe unë mësoj shumë nga ty. Do të flas për një fenomen i cili më ka bërë mjaft përshtypje, edhe do doja shumë që këtë anë tënde ta njihnin edhe shumë të tjerë. Është pikërisht dashuria dhe përkushtimi me cilin ti flet për fëmijët e bashkëshortit tënd, e njëjtë me atë që ti tregon ndaj vajzës tënde Vikit. Është kjo përulësia jote për të folur për këtë dimension, e cila në fakt fletë shumë mirë për madhështinë tënde si grua. Dhe për gratë të tilla, sinqerisht që kemi shumë nevojë, por edhe për qenë njerëzore me këtë dashuri të sinqertë. Jetën e gjatë, buzëqeshjen e lumtur dhe shpirtin plot dashuri. Dhe shpresoj që të kemi sa më shumë projekte të tjera ku të bashkëpunojmë, jo vetëm si producente që na kemi mbajtur ne gjitha të mira, por edhe si partnere në skenë. Edhe pse ja harron dikujt, aty tre batuta nuk ka problem sa ty është lezet. Është e pabesueshme, Runa, se sa shumë kënaqësi ka marrë nga ky projekt. Nuk kam fjalë ta përshkruaj dhe askush do ta besonte, përveç njerëzve të mi të afërt, se sa shumë lumturi më jep kjo punë. Unë besoj se të mbushën gati sytë me lodë, domethënë. Ka qenë shumë fat i madh që isha pjesë e këtij projekti. Jo vetëm për madhështinë që ka skena teatrit dhe të cilën unë e dashuroj, por që kam njohur këto zonja dhe zonjusha kaq të mrekullueshme. Vazhdojmë të flasim për jetën tënde. Nëse mund të ndalemi tek një moment i vështirë, mbase më i vështiri, kush do ishte ai? Më i vështiri për momentin dhe uroj, ne malësorë themi mos të raft me harru. Pra mos të raf diçka më e rëndë se ajo që ta harrosh këtë. Ka qenë ndarja nga jeta e djalit Xhaxhaj tim. Ishte shumë ndarje parakohshme dhe ti ke pasur si vlla apo jo? Po. Bëhen 6 vjet që ka ndodhur. Edhe e përjetoj gjithmonë njësoj. Më besoj personi që unë kam adhuruar më shumë një jetë, pa dyshim që ka qeni matë, por
kur i matë ndroj jetë, unë isha shumë e fort për shkak se kisha kaluar një gjë shumë të rëndë, humbjen e djalit xhaxhait tim. Të shojmë pak fjalet e tua. Më pëlqen çdo defekt i imi, më kujtojnë Alin që ma ka coptuar zemrën ditën që iku. Po. Pse këto fjalë? Sepse thonë që i ngjaj fëmijët e tij që janë krenaria i tani do ishte gjysh, i ka të rritur fëmijët dhe fëmijët e tij dhe ime motër dhe shumë njerëz të familjes tonë thonë që unë dhe Alia kishim shumë gjashmëri. Edhe kaotike, jam shpeshherë shumë kaotike dhe në kaos kur më thonë që këtë e ke gabim, ja, ti po reagon original si që reagon të Alia, edhe pse mund tjetë kaos, kaosi nuk ka në gjithë mirë, unë prap jam krenare se kam si a i. Unë e di që njerëzit kanë patur humbje shumë më të rënda në jetë, po dhe kur thua djali xhaxhait, po për mua ishte një njeri jashtëzakonisht shumë i afërt, ishte absolutisht si vlla dhe e kam vuajtur pafund. Duhet të ndalem tek një tjetër shprehje shumë e rëndësishme për ty. Po, mos e rrej veten kurrë. Këtë ma ka thënë i mat që në adoleshencë edhe deri kur un i thash që doja të divorcohesha. Dhe i me bishte shumë e vogël. Çdo kush priste për shumë një reagim klasik si që kishte i mëmë, çdo kush do ta priste nga babai. Unë nga babi mora vetëm atë shprehje. Nëse nuk e do dikë, mos e rrej veten kur. Ka qenë mbështetja ime e jashtëzakonshme gjatë gjithë jetës time. Babi nuk iku në moshë të re, nuk them dot që ishte i ri, sepse sidomos pas Covidit janë normalizuar shumë humbje dhe më vjen shumë keq që njerëzit kanë humbur njerëzit e tyre shumë të afërt. Po unë mendoj që kam qenë shumë e fat që kam patur babat të tij. Kam betur ndo një peng nga i? Që nuk e qova dot në Rusi. Ta drëgojnë bashkë me mamin të nisja në një udhëtim të shkurtër në Mosk, i cili nuk u bëra mbar, nuk u bëm mbar, asë njëra nga palet që të realizoj si udhëtim. Vetëm kjo është pengu që më ka ngelur. Dua të pyes edhe për këto fjalë. Mami s'ka qenë kur shoqja ime, vetëm më ka kritikuar. Si është ky raport me mamin tëndë? Mami ka qenë dhe është një person, është tipike mësuse. Mm, dhe me thënë, mësuse matematike, bëj vetë logaritë, si ka qenë. Mami ka një zemër shumë të butë dhe shumë e përkushtuar. Mami, pa diskutim, pa varësi se unë vdisë si janë baroja për babin, po mos ishte mamin shpi-shpia ishte shumë e ftohtë. Edhe i thosha, si ka mundësi me mami ti mungon? E pra thoshte, si ka mundësi? Është ka qenë kritikusja duke qenë se babi ka qenë gjithmonë ai shoku im më i mirë. Edhe mami i duhej që të ruante një farë balance, se nuk mund të më përkthelin të gjithë pa diskutim. Po ka qenë shumë kritikuse. Nëse mami ti ndërtoi një pallat, thoshte, po se ke lyer pa mirë. Ka përshtimi është tipike për mama kjo, nuk nënqen kur. Po, ama, the pak më përpara që babi tha të shprejen mos e rej veten kur, pra nëse se do një njeri në momentin më të vështirë, pra të divorcit tënë. Po, mami si reagojte të divorcit? Po, lëre se, po e thash dhe këtë pasaj zdo në flasë më me gojë. Reagoj si qëto nën,
nuk e pranon të dot, i dukej kapriço, vajza ishte e vogël, ndërkohë që unë bëja këtë bisedë me babin, vajza ishte në gjijë, asaj i dukej absurde, dhe i dukej absurde përgjigja babit, mirë vendimi, përgjigja babit ishte e tmerrshmja për mamin, po... Kaloi, sigurisht, ajo ka qenë crown team, por ka mbajtur shumë qëndrime të forta, sepse ka menduar her pas here që mua më pëlqen vetja, mos i pëlqen vetja, kësaj ka thënë, duhet ta ulë me këmbë në tokë. Sot e kuptoj, sot që jam prind vet dhe Victoria po rritet çdo ditë, e kuptoj pse i është dashur të mbaj atë roli, atë lloj roli. Po ti vetë si e ke përjetuar divorcin që dashi pa dashi është shëndruar edhe në krye lajm her pas here, portalet. Po, nuk ka lajmet. Nuk ka divorc të bukur. Asnjë nuk është s'është fest. Sigurisht që e kam përjetuar, ka qenë diçka, është një përjetim shumë i gjatë derisa shkon në vendim. Domethënë dhe ka oscilacione të ndryshme përjetime, është një herë e kështu, një herë ashtu. Sigurisht është shumë e vështirë dhe s'do ja uroj askujt. Mirë se erdhe. Nëse mund të pyes se tash, duke qenë se titujt janë nga më të ndryshmit, ndonjëherë edhe abuziv, me thënë të drejtën. Shpesh. Edhe më kujtohet një nga titujt lidhur me divorcin, që është i ndër të fundit, le të themi. Mm-hmm. Rudina nuk lejon ish bashkëshortin që të takoj vajzën. Madje, thuaj që keni përfunduar në gjyq për çështjen e, më thënë, shiko Eriona, le të themi të drejtave për të kujdesur për vajzën apo për të udhëtuar. Çështjet e mia personale që më gëzojnë, i kam bërë vetë publike, pa tjetër, sepse janë gjëra që do doja gjëra të mira që ndaje. Mund t'i ndaj me publikun, dhe pse jo, mos të shpërndajmë energji pozitive, pse mos të shpërndajmë. Ndërsa këto çështje delikate që kanë lidhje me fëmijët, është shumë e tmerrshme që personat vetë i hedhin këto në treg, sepse fëmija, vajza ime po rritet çdo ditë, dhe Victoria, nëse nuk do që unë të postoj një foto, nuk e postoj, unë i respektoj totalisht privatësinë e saj, dhe mendoj që tani Victoria dhe çdo fëmijë në planet, dita përdor shumë mirë telefonin. Mm-hmm. Kur të rritet edhe pak, do shoj gjëra që janë publikuar pa lejen e saj, që kanë lidhje me të, dhe kjo është shumë e tmerrshme. Pasaj, sa i përket portaleve, portalet ushqim duan, dhe sigurisht që do të publikojnë. Mm-hmm. Ndërkohë, unë kam zgjedhur vetëm rrugë profesionistësh për ti me bi, dhe nuk pranoj asesi të bëhet një gjyq publik, po themi gjyq publik, jo më thej, jo thash, gjërat janë shumë reale, janë të studiuara nga profesionistë dhe përgjigjet merren aty ku duhet. Më thënë, nuk dua absolutisht që këto gjëra që të cilat bëhen me papërgjegjshmëri publike, ti vuaj nesër fëmija im, që do jetë një adoleshente dhe nesër nëse ajo do të lexoj dy tituj, ose shokët apo shoqet e saj do i lexojnë, mund të bullizohet. Pse tu a japun këtë knajsi, do me thënë ti jap vegla për të mësulmuar fëmijën tim. Kjo është papërgjeshmëri e shumë prinderve që i bëjnë vetë publike këtë gjëra. Dhe kjo është shumë e tmerrshme, se nuk e kuptojnë që ai fëmija nuk do rijaj sa është, rritet çdo vit. Prandaj, prandaj kam zgjedhur gjithmonë në çdo fush profesionistët. Unë besoj shumë te profesionistët. Kush t'i fshin lotët ty, Rudina Dembancaj? Kush ta mban dorën kur je? Në momente të vështira, apo në momente... Kote fundit, fëmijët e mi të mdhej, Erta dhe Mara, kur se kam menduar. Nuk e kam menduar kur, sepse ta shosh nga jashtë janë fëmijët e bashkëshortit, por ata janë sinqerisht fëmijët e mi.
Në fillim, Mariona, ju drejtohesha fëmijëve duke menduar sikur unë nuk jam dhe si do doja ti drejtoj dikush Viktorias. Dhe e imagjinoja dhimbjen që do përjetonte Viktoria nëse unë nuk do jetoja më. Me këtë mendim kam krijuar marrëdhënien me ta, që mendoj se kam dy mikesha të jashtëzakonshme si Marën dhe Ertën, dhe një dashuri të vogël si Nardin, me të cilin vetëm për këtë dhelemi. Ka qenë shumë e çuditshme dhe pa perceptueshme nga të gjithë njerëzit se si mund të ishte një familje me tre mbiemra, por unë mendoj që ajo është oazi më i bukur i dashurisë që kam përjetuar ndonjëherë. Unë kalova një situatë të vështirë që nuk ishte dhaj që vështirë, po ndoshta momenti të këtë cili më ndodhi, unë nuk e përjetova mirë. Dhe unë i kisha të dy ato, njërë nga njëra dorë, tjetra më fshin të lotët, dhe i kam thënë Zotit faleminderit, pas kam qenë shumë njëri i mirë që ta meritoja këtë thash, që kam bërë kaq të mirë, që unë ti meritoj këta fëmijë të mrekullueshëm dhe këtë marrëdhënie kaq të pastër. Jam shumë e fat në këtë aspekt. Jam shumë e fat sepse Viktorias, nëse unë i them do iki mami në punë, në shfaqje, do të thras tetën apo të thras nënën, thotë të lutem, dil, hik në punën tënde se jam me motrat e mia. Ishte shumë e bukur se ti the fëmijët e mi. Ti nuk the fëmijët e burrit apo fëmijët e Marku, po the fëmijët e mi. Po ty si të drejtohen ata? Nuk i ndaj dot. Eriona, në fillim, unë madje nuk e di ku e thash, ku isha e ftuar, që në fillim kam patur pikë të dobët Ertën, vajzën e dy, duke qënë se dhe Marën e kam njohur më vonë, me Leonardin nuk isha tamam një marrëdhënie, ishte pak e vështirë fillimi dhe nuk krahasoj askënd me Ertën. Tani nuk i ndaj dot dhe kam thënë vetëm një nën si ndan dot fëmijët. E pra unë që kam vërtet në natyrë tani për tani të paktën që në natyrë nuk jeton më. Një nën me 4 fëmijë. Po, ka një pyetje. Jo unë, është një pyetje që do ta shojmë tani në LED dhe dua kush mendon që ta ka bërë këtë pyetje? Marku ndoshta? Më beso se di asun. Marku mendoj. Si do t'i përgjigjesh? Tu soho bandire, robaron con puento, la sangre. Apo, e di qëfar, ta bëjmë pytjen si që duhet? Mirë se erdhe. Këtë orë është për gjenjë. Ullë këtu? Pa tjetër. Marku zdel një emisione televizive, që e keni bërë? I kënduam. Një si u gjeta. Mirë se erdhe. Si jemi. Po që t'ja shpjegoj Rudinës që ka një magji ky emision. E disa njerëz janë ulur në atë kulltuk dhe kanë thënë s'më ka ndodhur kur më parë. Nuk e them për mburje. A ma e kuptove, nuk e kuptoj, e? E kuptoj nga pyetja. Po, shprehen e kuptova, vati. Do t'ja bësh live këtë pyetje që të shohim përgjigjen, të dëgjojmë përgjigjen. Ti mua. E ka gjithë. E vërtet është. Po banditja është kjo, mo. Banditja është ajo. Banditja është kjo. Pse? Titulli këngës është Banditës. Po. Banditja është kjo, më ka vjedh zemën. Është. Au. Më ka vjedh zemën. Po si ta vodhi mor burri dheut. Në një takur asist. Nuk e di se si arrite që ta marrësh këtu. Është era parë që Marku... Në një event, po e shpjegon më mirë Rudi. Jo, se mu më intereson shumë dhe versioni jëtë. Duke që në aktore, ajo mundet edhe të zbukuroj. Në një event në Lesh. Aha. Aty u njoftëm. Po, unë isha prezentuse. Në dorruhëm numrat dhe pas taj u takum Tiran. Po. Unë e marrë në telefoni, thash, pini kafe të nga fshati ju, se ne jemi këtu afer. Okej.
Lokali që kemi, kemi. Po thash po ky ku jeton? 1 kilometër prej këtu. Po. Po të goditi dua Mark të goditi që sa e pe, që sa u njohe, thuaj të vërtetën. Ta ta kështu në formën shoqërore, ha? A, në formë shoqërore. Shoqërore, si fillim. Ishim shumë miq në fakt në fillim. Okay, ishim zakonisht miq. Po, ishim miq edhe akoma nuk e kam marr veten për faktin që ka ardhur në një emision televiziv. Mirë, okay, falni. Mos do të bëjmë një pamje publicitare. Ka emocione, s'ka dalë më herë para. Jo, nuk di. Marku nuk del në emisionet televizive. Çfarë halli ke? Diçka keni bër. Jo, jo. Ka marr për ty. Të bëre shumë mirë. Ka ardhur për ty për të surprizuar ty. Më gëzoi shumë. Vetë ti do dilin, thash dal edhe një herë. Shumë mirë bër. Se kisha kohë pa dalë. Po pra, po kemi qenë shumë miq Eriona në fillim edhe them drejtën miq, po nga ata miq që unë s'para refuzoja të dilja, se duke mos qenë një person që rri shumë në kafe, pi kafe në shtëpi, pra kam një rutinë tjetër, nuk është se ulem shumë shpesh për qef, duhet më bashkoj një punë që ta kaloj mirë edhe për qef. Dhe me Marku nuk është se të bashkon të ndonjë punë. Asnjë punë. A do pim kafe pronto unë? Shi, gati ti. Po. Pse? Më tërhiqte që në fillim. Super super këndshme në për tavolina. Po më pëlqen të biseda e Rudinës dhe aty fillum me ne shpesh. Dhe thris jam, thriste, po, po. Ma shumë e thris jam, në fakt. Po ishte e papërtushme. Ishte vite, e papërtushme. E papërtushme. Totalisht e papërtushme. Po, ka pas arsye. Rrinim me orë, Rudi, se të të shumë e ma shumë me dite, unë vija nga një eksperiencë, jo dha që mirë, edhe Rudi më pyste për atë eksperiencën. Po. Si kisha kalu, që kisha bon, që kisha këto. Në natyrë shumë kuriozë, unë pa tjetër. Po, së lënda si pytje, a si pytje pa bon. Ca i menja noja, ca ishe e duro, që kja shpigoja. Pa ma, di që gjithës si fillimi i lidhjes nuk ka qënë dhe forti i letë në fillim e tuaja. Pa Mesa tjetër, ishte një moment që vetëm motra dhe djali Gjagjajt flisnin me ty. Pa. Si ishin dakord pjesa tjetër? Sigurisht, nuk ishin dakord sepse kishin ndodhur shumë episode, shumë, do, duk në sytë të gjithëve ishte shpejt, pavarësisht se askush nuk ka hapë të do të arkivën e ndjenjave të mija. Dhe pa tjetër, e kanë gjykuar të nxituar, e kanë gjykuar si çdo familja, se nuk është se kishin e i fajt madh, po ta mendosh sot, që jemi prindër vetë. Kishin një farë të drejtë dhe... Gjërat ndodhin për një arsye. Po. Zemra. Çdo gjë ndodh për një arsye. Absolutisht po. Mund të pyes. Edhe unë vija nga një vështirësi shumë e madhe. Jeta personale, nga një humbje shumë e madhe. Si ishte as pak e lehtë. Por na bashkoi, na bashkun kishim ca pikpamje të njëjta, ca dëshira të njëjta, edhe zemrat tona bën bam. O afrun shumë. Shumë e vërtet. Po mund të të pys, pa tjetër në duhet të rëzitje. Ti e dëgjove se ishe në prapasken duke pritur momentin e dur për të hyrë dhe e dëgjove besoj Rudinën. Një pjesë, po, një pjesë. Pjesë pjesën, besoj pjesën më të rëndësishme që ju përket ju të dyve. Ajo tha fëmijët e mi, duke përmëndur naturisht edhe fëmijët e tu, dhe është shumë e bukur ndjesia e saj. Sot ato janë, vajzat janë shoqe të sajat, po në fillim, ka qenë vështirë me fëmijët? Pra, le të themi momentet e para ku ti duhet ja jepje këtë lajm. Goxha e vështirë. Dytë vegjëlit, po themi. Goca dhe djali e pranun direkt. Ndërsa vajza madhe na ka marr gati 2 vite? 2 vjet, po. Nuk ishte dakord. 2 vite. Nuk ishte dakord, jo vetëm si ishte dakord, po kishte një lloj e kishte me Marko një herë apo? Kishte një lloj. Kishte një lloj revolte, po. Revolte, jo vetëm me veten e vet, po edhe ndaj nesh. Kështu që ka qenë goxha vështirë për mua. Ka marr kohën e duhur. Doja që edhe ajo si dy tjertë ta pranonin, sepse ishte, për mu ishte normale, pra atë ishte anormale si fillim. Mm-hmm. Pastaj, bas dy viteve, po, u bën shumë shoqet morën kohë, po me sa duket ja ka vlejt ajo kohë, për që kjo marrëdhënia që është. Unë të kjo pjesë ndjem jashtëzakonisht i bekuar. Dhe gocat e shohin Rudin si motrën e tyne, kështu shkojnë ta. Po. Edhe kjo, si motra, unë ndjem jashtëzakonisht i lumtur. Kam përshtypjen që
Vetëm këtu nuk hyn, te kjo familje nuk hyn, por, nuk e di sa po e shihni juve tani në këto momente, po Marku është shumë i emocionuar, se po shoh syt që ju skuqën. Shumë, shumë. Pse? Marku thot gjithmonë kam 4 fëmijë. Sepse është, do të thënë, nëse fillojmë flasim për Vikin, edhe në kafe, pa pik lidhje, Marku ti mbushet syt me lot dhe gjithmonë i them mos çaj Mark se thjesht po të them çka ka ndodhur në shkollë. Tash i domun bëm me çaj. Jo. E ka marr. Vini ka qenë bekim tani. Të gjithë familjen tonë. Jo, desha them që vetëm këtu besoj të kjo familje s'ka vënd ajo fjala njerëk. Dhe që është fjallë shumë e lartë. Jo, asë nuk e din si fjallë si që pëm, Erta të kujton të se m'ka vjerë. E vogla imja, e vogla, do më thonë Erta, që kam hyrë për 19, është i sështë e vogël ma. I thotë Rudo, qatë ka mund? Qatë ka mund ty? Vjerë? Vjerë të ka mund ty. Si ka e më në laf, vjerë të ka mund ty. Jo, moj më ke njerë, Ti the që mos gabojmë vajza madhe Mara apo jo? Mara po. E ka pas më të vështirë ta pranoj këtë marrëdhënie. Sigurisht, ka qenë dhe më e madhja Ariona ka patur përjetime. Është shumë e rëndë që të ndroj jetë nëna dhe pastaj papritur të pranosh marrëdhënien e babit. Do të thënë, sidomos në moshën që ishte Mara, kishte plotësisht drejt për të patur këtë rezistencë që kishte, sepse ky karakter e bën Marën atë që është. E madhja, pa. Ajo me flokët e lidhur e kapur, besoj? Po. Mara. Dhe Erta dhe Viki. Dhe Viki. I keni vajzat shumë të bukura. Faleminderit. Faleminderit. Më sa duket është tani që tani është më pro kësaj familje, sa quhet më thjesht një lidhje, sepse të ka bërë një dedikim. Ma kishte bërë dhe për 8 Mars. Është dedikim vetëm për ty. Jo për babin. Falë Rudit. Fëmia bashkë me mu dhe me Rudin jemi të gjithë një. Falë Rudit. Ishtë me i ka i. Dhe jo të jokë. Po ta ledzoj dedikimin e saj. Mikesha e zemrës ton, për shoqen ton më të mirë, i shkruaj ca rjeshta plot dëshirë, për ditët tona të bukura, por edhe ato të vështira. Ti je shumë e veçantë dhe e papërsëritshme. Këtë e them se të njoh, je një artiste në shpirt që sjell gëzim kudo. Me shumë dashuri, Mara. Mara është vajzë e jashtëzakonshme dhe ka një personalitet të adhurueshëm. Dhe unë jam jashtëzakonisht me fatë që Viki i ka shëmbull këto motra që ka. Mirë, se përveç minutave që kemi egzageruar, mos ta mbyllim kështu me lot, po ta mbyllim bukur, si thua, ta mbyllim pak me atmosferë si që dhe erdhe. Pa tjetër. Unë jam i gatshëm gjithmonë. Për shembull, mund ta mbyllim me një deklaratë dashurie romantike. Me që është hera e parë që Mark Froku del në një intervistë me Rudina Dembasaj, forca. Të dua shumë. Edhe unë të dua. Një bekim. Shumë faleminderit, faleminderit shumë Ariona, ishte kënaqësi. Faleminderit Mark për surprizën. Po thash se u pispillos ky sot. Ja pse. Të ndihmon kështu për të zbukuruar, për të veshur bukur? Patjetër. Më stilon. Shpesh herë, po. Gati ditë për ditë. Po. Rudin pys. Po, çfarë do veshun sot, thotë? Në fakt, Marku, në këtë pamje, deli shumë shpesh. Kur me vesh Rudi, dalë më bukur. Kur vishëm vetë, aty e ty. Nuk e di, dhe më dhe ndjesia që po marim është që je super i dashuruar me këtë grua. Si ditën e parë. Se imaginoj do të qëfar bëndi. Si ditën e parë. Si ditën e parë. Se imaginoj do të me të rëmbuj këtë grua në qëfar bëndi. Jemi, në fakt, të Eriona jemi shumë shok të ngusht. Do të shkoj të gjenjë, ku do që tjetë. Në fund të botës. Në fund të botës.
E tha i gjë me spont. Edhe në Mars. Do plakën i bashkë. Asa atë nuk e dim. Unë do plakën pak më shpejt. Nuk e dim atë. Nuk e dim atë. Nuk e dim ose nuk i garant. Nuk jap garanci për të ardhur. Shumë pak të një kena dhënë fjallën njëni tjetët. Unë e maj fjallën, zakonisht. Unë zakonisht e maj fjallën. Të dua. Se di për ty. Qiko, që Marku është shaka. Super i dëshuruar me ty, kjo u kuptua. Po dhe unë e dua, unë thjesht qesh edhe bëj shaka. Kjo është atyra ime. Po gjenëm, ja këti. Dhe temi sekret. Na e kuaj. Bëm gati 5, 5 vite. Po. Si ka mundësi se edhe në bas 5 viteve jam një loj, thot, e dashuruar me ty. Po. Nuk më ka ndodhur në herë njëtën time. Më thot mu, i them unë gjithmonë. Më thot Rudi mu. Ua, Mark, po unë të dua prapë si në fillim e çuditshme, që po ndodhë me mua. Kjo është e rapar që po më ndodhë. Së më ka ndodhë asë një herë. Po, kjo është e vërtet. Mu më banë me besu, faktën më banë me besu që do plakën i bashkë. Ju aurojmë në gjithë shpirt që të plakën i bashkë. Falemderit. Edhe me këtë familje e bukur që keni krijuar. Edhe unë ja uroj Markut. Tani, të ndrojmë atmosferë. Si që hyre me këngë në dasmës, të mund ashtu të mbyllim, si thua. Kjo është kënga jonë në fakt. Kjo është kënga jonë. Unë ja dedikoja shumë shpesh Markut dhe Marku mua më... Dhe me këtë hapëm dasmën. Por mi pra hapeni ju se më sakë mbyllin emisionin sot për ne. Rudina dhe Masaj Marku. Unë i këtë qeni, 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 unë i Zotë jetë pa tjetër koreografi. Rëma, më të mbërë të që në përë.